Instagramit e kemi pas një valzim të Santianës me Albin e një prinetve festive që ka qenë pronim një loj party që është bajt, është majt drenda shtëpis dhe kjo video ka marrë 12.8 milion. Në ku ka qenë kënga e Donës me Gaqe që është ba virale e kjo këngë, një tekst që veç aje ka ditë me kompozu. 2 milion shikime i ka marrë një këngë, një video e tillë. Pastaj ka qenë përplasja fizike mes Metit dhe Blerandës, po flas gjithmonë në Instagram 1.9 milion. Një komunikim që ka qenë nga shtrati me Azemin dhe Alben, që ka qenë pashtu dhe një prej dy prej banorve që veç është komentu mjaftë shumë nga publiku dhe i kanë pëlqy që, ose kanë shprej pëlqime që ata tjenë bashk. Bashk, po. Ndërkohë nëse shohim në Facebook, këtu kemi Shqipen dhe Blerandën, në një video ku ata bëjnë dosh zbashku, në një periudhë kur ishin të duke zhvilluar sfide me trener ka që ishin të ngjitur bashk. Video ka marrë 5.5 milion shikime, ndërkohë një video tjetër është Lumbardi duke i testu reflekset e Donës, një video tjetër pra me 1.8 milion shikime. Në YouTube, audienca ka qenë më shumë interesume me pa video me gjata, janë shiku kryesisht primet, më shumëti, e që prime i parë vazhdo me pas dominim përsa i përket audiencës, janë bi 900.000 shikime në prime, pasaj është kënga Hallakam që i ka afërsisht 900.000 shikime, edhe kjo e kështu më radhë. Ndërko, përsa i përket TikTok-ut, këtu e kemi një top 5 që të banorve të cilët ka qenë më të popularizuar që nga fillimi, është Edona që i prind listës, pasaj është Gani Gërmia, Blerando Shqipja dhe së fundi është bashku kësoj peshë edhe Iliriana me aktivitetin e saj edhe me atë originalitetin e saj që e ka sjellur edhe që është mirëpritur shumë. Ndërkohë e kena të Twitterit që ndryshon pak për kjo rënditja e banorve, këtu e kemi Shqipen duke dominu me popularitet, pasaj është Blerando, Edona, Blero, si dhe Ardi dhe Mirdoni që aktualisht janë trendi në këtë platformë. Ka komente bukur shumë edhe po diskutohet mjaftë shumë. Një sen që është interesant të Twitteri, këtu audienca është gogja e fokusuar në zhvillimet në shtëpi dhe ishe ashtu me detaje se që kanë dodhë, i analizëm bukur mirë dhe opinionet që i kanë të pa kontestueshme deri në një pikë, pra për shkak se janë aq profesionist në opinionet sa që edhe na vetë kur i kemi pamjet e dorës parë, i analizojmë, i shohim, do thotë, kriojnë për shtypje tila që nuk mund me ndohet ndryshe. Analiza... Shumë interesante që shkanë